Nga sot, familjarët e shtetasve të Kosovës të dënuar dhe të vrarë në Maqedoni në rastin e njohur si Kumanova, do të i kenë në dispozicion 290.000 euro, nga 10.000 euro për se cilën familje për mbulimin e shpenzimeve të tyre, kështu vendosi qeveria e Kosovës. Këtë ndjedje të qeverisë propozoi që ndahen mjetet e financiare në vlerë prej 290.000 euro për mbulimin e shpenzimeve për familjet e shtetasve të Kosovës, të vrarë dhe dënuar në rastin Kumanova. Propozoj që për secilën familje të shtetasve të Republikës së Kosovës të vrarë dhe dënuar në rastin Kumanova, ndahen nga 10.000 euro. Mjetet financiare propozohet ndahen nga shpenzimet e paparashikuara, nën programi shpenzimet e paparashikuara nën kategoria ekonomike e rezervës. Zotë kryeministër, besoj që zyra e kryeministrit do të jetë në kontakt me ta dhe të neve të na jep dhonat e detajshëm se ku duhet të derdhen mjetet, për shkak se edhe për vendime paraprake që kemi marrë, ne po kemi nevojë që me ditë gjirllogarin dhe vendin se ku duhet të derdhen mjetet nga rezerva qeverisë. Familjet kishin një këshill të tyre. Ne kemi marrë listën e familjeve gjithave, pra nga një përfaqësues i familjeve ka qenë takimet punës, do t'i japim dhënat e sakta sekretariati i qeverisë, sekretari i përhershëm. Po ashtu, qeveria ndau 300.000 euro për 111 deputetet e kuvendit e Kosovës të vitit 1990. Me këtë propozim vendim, është propozuar se për ata deputet që nuk janë në jetë, kompenzimin e plot financiar të njëhershëm do t'a gëzojnë bashkëshortja apo bashkëshorti delegatit apo delegates, apo femija deri në moshën 18 vjeqare dhe nëse janë në studime deri në moshën 26 vjeqare. E kemi pas obligim moral edhe gjithanshëm si shëshri, besoj për e përmbushim një të drejt mohume gjatë, Kosova s'ka arrua si herë me inderua ta që kanë qenë nivel dëtyrës, mendoj se mujë me kalu pra në aprovim. Në këtë mbledhje u miratua edhe raporti për agjendën e Kosovës për integrime evropiane. Qeveria e Kosovës me vendim unanim ka pezulluar për një afat një vjeçar privatizimin e tokave në pronësi shoqërore, periudhë gjatë së cilës do të verifikohen nevojat që kanë institucionet shtetërore dhe qeveria për prona me qëllim të nxitjes së zhvillimit ekonomik dhe investimeve. Gjithashtu qeveria ka dhënë urdhër për ndaljen e ndërtimeve në zonat që janë për shpronësim në KEK.